A duan të rinjt, dhe me thënë, Rama mund këtë ledzuar që njerëzit edhe qytetarët edhe shqiptarët duan të rinjt në politikë. Jo, unë nuk mendoj. Dhe kjo është mënyra për cilë të rinjt në politikë. Jo, unë nuk mendoj. A i do të rinjt, Rama do t'i cilë i fytyra të reatë, themi se të rinjt pas të janë dy kategorit. Të rinjt, kur themi të rinjt në politikë, këtë bësh dhe me mosh të re si që janë zonja, zonjusha dhe zotria, edhe me mosh normale më të lartë. Si që ishte për shëmullur Lieta Bozo në 2021 dhe Najoda Çomo, për të këthyrë të batut e fillimit, u përdorën. Najoda Çomo e kuptoj shpet dhe iku. Në të kuar dy zonja dhe profesionist, ashtë ndaja që u përdorën, më ndoj që është qikë. Ka bim referencen. Zonjat janë nderuara për mua më shumë se që janë për ty. Dhe në profesionet e gjitha, unë them qëfar ndodhi, i qoj të para të listës, e këto si janë histori, zoti Rama, i qoj të para të listës, i reklamoj, i bëri publicitetin e dur, këto do t'jen, këto janë e armija Parti Socialiste u duk, ne ata sielin fityrat e vjetra për palën kundështare, ne sielin ekspertin më të mirë të Covidit, ekspertin më të mirë të tërmetit. Tani, unë prap vi sot në Shqipëri për të parë, qëfar ekspertize solën të të dyja? Ose sa u dëgjuan ato? Se nuk ato kanë shumë eksperiencë dhe shumë ekspertizë. Po mi nga e dini ju që nuk u dëgjuan edhe. Po se njëra iku dhe tjetra nuk nga reshti pari parlamentit e quen në reshtin e fundit. Në nuk e kemi dëgjuar, se një njëri që ka për të... Po më në parlament njëherë në janë, dalin edhe. Fakti që nuk janë dëgjuar, atë nuk mund të asuar nga e që për këtë dëgjuar në parlament. Ju për personalizoni. Najoda Çomo është shefe e departamentit të infektivit, të spitalit infektivit Tiranës. Në qofë se që në Partinë Socialiste do ishte, do t'a këshin dëgjuar, do t'a këshin referuar, do t'a këshin, i dhe saj do t'i këshin implementuar për sektorin e vetë, ajo s'kishte pse kthej prapë në vëndin ku ishte. Ishte shumë e nderuar, aty edhe të thështë ja bëra diqka, sepse kure kandidoj, për këtë kandidoj, e kam pyetur, zonjë, do vishti japim një shtys të qëmër para këtë punën e shëndecis, me që njef, po. Fakti ishë kë, dhe ishën dhe parat ato, dhe u përdorën si, tani po flasë me fakte, u përdorën si antitez për deputetet e Partisë Demokratike, për të ne marim këto. Tani, pyeti këtemi profesionizm, pra absolutisht po, që të rinë të, ka eksperienca shumë të mira, për shumë më mbaj mënd zoti Nano që në vitin 2001, ka marë të ringo gja me eksperiencë, ka të ka qënë... Po dhe Mustafa Muqit, jo, Mustafa Muqit nga marë zoti Meta, ka marë të brezi Lirian Celibashit, që i ka afruar të brezi Igli Toskës, Ministri Rendit, edhe disa të tjerë që janë tani, disa ekspert, jurist, më ka marë një grup juristës shumë në mirë. Po kështu 2005-a, ne e kemi kritikuar gjithmonë... E dhe grupin Normania të juristëve. Ne kemi kritikuar kopin e Partisë Demokratike, po rezultoi, jo vetëm efikas në zgjedhje në 2005-en, por edhe shumë nga ta bën karierë të plot. Tjetër gjë se Basha pati atë thyerje që pati me PD-n, por ishte cikli plotit i politikë, dhe kryetar partije, nga një ri që ishte diplomuar, kështe nuk e di sa vite eksperiencë, 5, 6, 7 vite eksperiencë në Kosovë, dhe erdi u bë deputet, garoi, kjo është pjesa tjetër e misionit, garoi balë për balë me Arben Ametaj. Këtu vim dhe deputeti që duan bastaj. Kurse, zoti Rama, po i fut të e mëruar. Ky është ndryshimi, të këta besoj unë. Në 2021, kishte 1600 interesuar, 9 për tyre u futën në garë për të bërë deputet, edhe si pas të dënave, që i kemi marrë nga faqja zyrtare Parti Socialiste, 9 të përzgjedhurit në atë kohë, që do thot një mandat më parë, ishin Bora Muzhaqi, Kjara Adhami, Shpresa Marnoj, Arber Arapi, Briseida Gjoza, Agrona Sanaj, Laura Ferati, Alfred Muaremi edhe Gerta Duraku. Të vetëmet që fituan karigen e deputetit ishin dy gra, Gerta Duraku në Kukës dhe Shpresa Marnoj në Lezhë, dy deputete socialiste me një angazhim të ullët në fakt në jetën parlamentare, ne që ndjekim për herë, disa të tjerë që nuk ullën në kuvend i kanë sistemuar në vëndet të tjera, më shumë fati i kanë dritur Bora Muzhaqit që u bë ministre, ndërko me 1069 votat e fituar në qarkur e Tiranës,
për të përkthyer në një ulse në kabinetin qeveritar, pikërisht ato që thash, në 2021-in ajo u bë ministre e shtetit për rinin dhe fëmijët, ndërkohë një tjetër emër jashtë kohore i platformës deputeti që duam në 2021-in, Alfred Muaremi, u bë drejtor rajonal i shërbimit social shtetëror për Tiranën. Kiara Adhami, koordinatore për strategjinë ndërsektoriale në Agjensi Shtetërore Programi Strategjik Koordinimit të Ndihmës, që dikur drejtoi nga Ilir Beqi. Arbër Arapi mban detyrën aktualisht të drejtorit njësisë vendore të kujdesit shëndetësor. Në Fier, Agron Asanaj, drejtor rajonal i tatimeve në Shkodër, i emëruar pak muaj më parë. Ky është fati i të rinjve që aplikuan. Fati mirë. Dhe ku janë sot? Një pjesë fituan, le të themi, po ka qenë tjetër histori e 2021-it, nuk kishim këtë provimin dhe ushtrimin e listave që Arjoni e tha që në fillim, që të paktën siç e ka deklaruar kryeministri në Kongres, kësaj radhe të gjithë të rinj që do të aplikojnë do të jenë në listat e mbyllura dhe automatikisht do të jenë deputet. Fat që nuk e kanë pasur ata që kanë aplikuar te deputeti që duam në 2021-in, po kanë dalë të mbledhin vota, prandaj ka qenë kaq e vështirë.